Po, Kreshnik nëse e kam? Po, dëgjoj, bindjen se ka fituar Vangel Tarrë. Nuk na e ka krijuar Partia Socialiste. Bindjen që ka fituar Vangel Tarrë na e ka krijuar kronologjia e alibisë së humbjes që ka ndërtuar opozita, e cila që në ditën kur dekretua 4 gushti si ditë zgjedhjesh, u kontestua dhe tha si jemi dakord, duke lënë të kuptoj që si ishin të përgatitur për të bërë zgjedhjet parakohshme. Dhe u vazhdua me të gjithë argumentat deri ditën e zgjedhjeve, nga kartat e identitetit, nga probleme të tjera të cilat ata pretendojnë që për ta nxjerrë si ditë zgjedhjeve si një mundësi për të krijuar alibin dhe argumentin për të mos njohur rezultatin e zgjedhjeve. E gjitha kjo na bën ne të bindemi se opozita është e sigurt në humbjen e saj. Pra, vetë alibia që ndërton se tani u bëm të vjetër në këtë histori. Do të thënë Berisha ka e luan futbollin njësoj në politikë. Pra, të njëjtën skemë, e për kur ai e njeh rezultatin më mirë se sa ne. Po. Sepse një strukturat, një rrethanat është një nga njohësit më të mirë për të nuhatur rezultatin e zgjedhjeve. Dhe do të kuptosh rezultatin e zgjedhjeve si do të dalë, ë, shiko reflektimin e Berishës nëse fillon të kontestoj procesin apo jo. Po e kontestoj procesin në çdo hap të vetin, dije se vetë ai po përgatit humbje. Është i lexueshëm, po? Është totalisht është i lexueshëm. Nga ana tjetër, ka një statistikë që duhet i referohemi gjithmonë të dhënave. Gjithmonë zgjedhjet e parakohshme lokale të një bashkie i ka fituar partia e cila është në pushtet. Të pjesur. Dhe në pushtet aktualisht është Partia Socialiste. Unë ju dëgjova në shumë raste se ka disa pretendime që e kanë çuar dhe në gjykatë kushtetuese datën e zgjedhjeve. Ata që nuk e kuptojnë, duhet të kenë parasysh që në Himar janë shpallur zgjedhje të parakoshme, jo zgjedhje të zakonshme. Dhe ligji për qeverisjen vendore parashikon procedurë të veçantë në rastet kur dorëhiqet, dënohet nga një gjykatë, kryetari i bashkisë e tjerë e tjerë. Pra rastet kur presidenti shpall zgjedhjet e parakoshme kanë një afat të caktuar, ndryshe nga afatet e zgjedhjeve normale. Presidenti i Republikës nuk ka pas gjasa tjetër përveç se 4 gushtit. Pra, procedurat dhe afatet kohore të presidentit janë përcaktuara në ligj. Nuk mund ta çonte 4 tetor se nuk ja lejon ligji. Kreshnik skandalon në fushatën e Markut. Po pra, 15 muaj Kreshnik fushat. Non stop, madje prisnin edhe belerin të tilte për të bërë fushatën. Gjithkohon, po.